Më tha mu, tha, kom një 6 kuqe se kom bja qira, edhe ishte gjinasu që qofë kërë. Ky ishte fati tragjik i 58 vjeçares Mimoza Paja, gruas që mbeti viktime atentatit me armë në lokalin e shtetasit Fation Murati në zonën e rrugës Don Bosco në Tiranë. Komshia e saj tregon se viktima jetonte me qera bashkë me mbesën e vogël 10 vjeçare në zonën ku ndodhi ngjarja. Vajza e mitur ishte bashkë me gjyshen në lokal në momentin e atentatit dhe mori lëndime nga copat e xhamave që u thyen prej breshërive të plumbave. Ka vuj shumë me shketa nite kanase, hitho kullën dhe me dja qirat, ishte vajza e vajzës vetë që e kishte shumë për zemër të pjelloza, e dhe të shumë e shëtë të shkodhë. Mimoza Paja, si pas dëshmitarve, kështë pasur edhe probleme shëndetësore, ndërkohë që prej 3 muaj shpunonte në lokalin ku ndodhi ngjarja. Ska 3 muaj që ka pidhu, po mbitëri e këte. Një prej banorve të zonës që kishte qenë në lokal 2 orë para breshërive, tha se pronarin Fation Murati e nje, dhe se ai muajt e fundit kishte qenë në arrest shtëpie. Po si se jovi, këmshi jemi. Këmshi juajt. Po, Fationin ka që me rëshpje. Burime nga spitali traumës kanë bërë të ditur se të plagosurit janë mjekuar dhe janë këthyrë në banesa me përjashtim të Shehat Muratit, gjagja i pronarit lokalit i cili është nështruar një ndërhyrje kirurgikale. Vajza 10 vjeçare ka marrë gërvishtje në këmbë nga xhamat, ndërsa ajo dhe të plagosurit e tjerë janë këthyrë në banesa.